Edhe që ka, që ama njo, tani këtë kohë, jo. Tani kam njofër, po jo se kem qenë lider, ose kem rëndashori, ose këtë ma mërë. Kem kështu ta ma mlidhja, kuptan. Une për shoqni, jam shumë shumë. Edhe zbesoj njërë se kam u lidh. Njërë, për zotën po. Asune, jo, zbesoj. Nja, se disa am bo, kësa kohë am bo. Por që jo, se kam. Une, vesh në shuqe, ka të pomenoj shuqe, që kum një për shtinë dhe kam alë shuqe. Kara të të më këshyush. Ka të më zmiha përmene, am në gjithja përmene. E, ka full me dikan. Edhe, kur ka full me dikan, ati i kumë pëlqyon. Sajrë. Pa bëden, e aje vike në punë në këna konë. Vike, bike, buk. Buk, bike, jo, oh. Kojtë, i zojtë. Edhe, ta është, e kumë vrejt, po, se isha që së përvrejnë kje, a bëden. Njërë ju kur bitë në shuri që rohet. Me sillëm, me sillëm, me sillëm, ti ma boni, tha, bulli ka provokaj, a vëdhen, tha, se ti dhe, në tha, ajo është pak ma qikë kështu, qikë e shpisë të aman. A vëdhen, i thash, a ma snapme. Ta është, këni, rrej ato, e këni fëllë me mu. A vëdhen, luje njësa, të u bon këshë, po të ranu në amasti, po mës mi kalzu, këshë vejtë. Dhe, si për manamë. E, të u bon këshë, mës mi kalzu, e ban, e ban, e ban, e unë e shnisha më mëtin messenger, anë i fëjë që më vëden, e kështë e tjesë pëdën, a unë krejtë screenshot, krejtë këtë këtë cenë. Ta është një dytë, e kështë, s'ti që i kështë tonë, kur si e ka prunë atë dërot për t'i lidhje, ka posë mi a prunë një dërot si e ka prunë atë. Zdi, unë nuk i besoj, me ishkët janë të mirë, ama nuk e di, unë nuk kam besim. Po, ama ati që a u konë ndryshe, për ati djoli. Sa i djoli është këse tipje, ma shumë qëllë e ko me mu, a dhe full qëllë, së njëm qësi tipje. A bëdhen, mujna me full të rifarsarë, po me ato mu, ju, se e prej këtë film, a bëdhen. E qështu, që ajdo jo kom kështu i dalët, ma shumë. E nuk kom su me këzi, ka thonë këto ta më rezervë, son që i ke shpi, se me këto full, a bëdhen, kje se ke pëten, qështu ka doshë më thonë. Pi kalëzaj, jone. E aja, hitës për full, unë e luja ne, a e luja ne, a e luja ne, kam mendimin si kur. Edhe. Nori kemi 5 minuta. 20 minuta vi bjen 4 orë ju më smelej cigare. Kështu që dhejmi më shumë për gjysë për 2 ore keni kry. Ok. Ok. Ama një anë nuk kërë, nuk e di unë mësë për shkë njërë jam, bravete. I kësa me dhe mu më duket nga njërë si kur... Nga që kam të stilin këshu me tatuashe dhe këto gjëra dhe mu më duket nga njërë si kur me ishkujt mu më shofin ose si objekt, së për them fjallën. Ose nga njërë më duket më shofin si kur të jem rrugaqi ose njëri palidhja. Asim halë. Po, me vërtet, kështu më shohin. Sikur jam në rrugaçi, a kupton? Po po rrugoj. Sikur jam shkoj në tualet, më rrit sigur. Shkoj ta bëj rruste. Jep ja çto kështu ndihmë. Mirë më ngjas oj vjerë shtrejt. Shkoj